As lepurin t'i kaloje për para. Pra në fazën e lulëzimit rrushin s'duj t'a prek një fare, si që shifni është një prodhim i mbar i rrushit. Pavarësisht se ne jemi në veri dhe është vonë, amo do bëhet dhe është shumë i kënaqur prodhimi shive. Mashallah sa trupa ka nesë. Sa e vogëla. Ma shumë ka bërë rrush. Jetë be koftë, zëtë. Be koftë. Të shoh besh në fazë lulëzimit mish, edhe është një rënjë që ka bu begi. Shive sa është rënja. është e ushqyrë mirë, edhe ka shumë rrush, prodhim. Ama që dhja heq edhe një pjesë, pasit bëje lulëzimin, se në fazë lulëzimit, si që thoshin plesht, rrushi, s'ka që. Jetë falë të madhe dhe varietete ki është rrush Matilda ki këtu. Kjo është shumë i barë, i vockël e bën trupin, është rrushi më i omër që ekziston. Ki. Dërsa kjo është pamiti gjigandi, kjo është lloj pamit. Është edhe kjo është me prodhim me mbar, kjo është qegull e rritur, është 25 vjeçare si tjegull. Shikoj se është po ka prodhim.